Ushtrimi 8 në faqen 9. Aja është bashkësia e tre këndshave. Ndërsa B-ja është bashkësia e paralelogramëve. A janë të barabarta bashkësit. Bashkësia E, pra kërkesa A, është dhënë çifti i bashkësive E dhe F, ku E-ja përbëhet nga X-et nga bashkësia A. Kur themi X-et nga bashkësia A, do të thotë janë tre këndëshat nga kjo bashkësi, të tillë që tre këndëshi X-i pra është 2:1. Ndërsa bashkësia F përbëhet nga elementet X nga A-ja, pra përbëhet nga tre këndëshat që kanë dy kënde të barabartë. Duhet të tregojmë nëse bashkësia E është e barabartë me bashkësinë F apo jo. Dy bashkësi janë të barabarta nëse ato kanë të njëjtit element. Pra njëkohësisht kanë dhe të njëjtën sasi elementësh. Shohim që bashkësia E përbëhet nga bashkësia e tre këndshave 2:1, ndërsa bashkësia F përbëhet nga bashkësia e të gjithë tre këndshave që kanë dy kënde të barabartë. Nga përkufizimi i tre këndshave 2:1, rrjedh që çdo tre këndësh 2:1, pra nëse marrim ne një element X nga bashkësia E, atëherë çdo tre këndësh 2:1 i ka dy kënde të barabarta patjetër nga përkufizimi i tre këndëshit 2:1. Pra, ky x që ne marrim nga E-ja bën pjesë edhe në bashkësinë F. Pra, kur ai është 2:1 i ka dy kënde të barabarta. E njëjta gjë ndodh nëse tani marrim tana sjelltën. Pra, marrim një tre këndësh nga bashkësia F, që plotëson kushtin, pra ka dy kënde të barabarta. Atëre, në qovë se një tre këndësh ka dy kënde të barabarta, pa tjetër që aje është 2:1. Kështu që ky x-i që ne marim nga f-ja, na bën pjesë dhe në bashkësin e. Pra çfarë kemi? Kemi që, me qënëse x-i ishte çfarë do, kemi që për çdo x, bashkësia e përfshihet në bashkësin f, dhe gjithashtu bashkësia f përfshihet në bashkësin e. Pra çdo element i E-s është element i F-s dhe çdo element i bashkësisë F është element i bashkësisë E. Nga përkufizimi i barazimit të dy bashkësive atëherë, themi që bashkësia E është e barabartë me bashkësinë F. Shohim çiftin tjetër tek pika B. Jepet bashkësia G, x-et nga B-ja, të tillë që x-i ka diagonale pingule. Dhe bashkësia tjetër është bashkësia H, që përbëhet nga elementët x-et nga B-ja, të tillë që x-i ka 2:1 të një pasnjëshme të barabarta. Përcaktojmë fillimisht elementët e secilës prej bashkësive, të bashkësisë G dhe të bashkësisë H. G-ja është bashkësia e paralelogramve, pra me B kemi shënuar bashkësinë e paralelogramve, që kanë diagonale pingule. Bashkësia e paralelogramve përbëhet nga paralelogrami çfarë do? Përbëhet nga drejtëkëndëshi nga katrori dhe rombi. Tani në këtë bashkësi të paralelogramëve ne përcaktojmë se cilët nga paralelogramët kanë diagonale pingule.
Nga karakteristikat e secilës prej këtyre katër këndshave, me diagonale pingule janë pikërisht katrori dhe rombi. Pra bashkësia G e dhënë tashmë me emër tim, do përbëhej nga katrori dhe rombi. Në qoftë se do përcaktonim tani elementet e bashkësisë H, do gjenim ata elementet cilët kanë dy brinjë të një pasnjëshëm të barabarta. Atëherë jemi përsëri tek bashkësia e paralelogramëve. Paralelogramët që kanë dy brinjë të një pasnjëshme të barabarta janë pikërisht katrori dhe rombi, nga përkufizimi i secilit prej këtyre katërkëndshave. Katrori është ai katërkëndër që ka të katër brinjët e barabarta dhe pingule njëkohësisht, ndërsa rombi është katërkëndëshi që i ka të katër brinjët e barabarta, por që i ka dhe këndët 2 nga 2 të barabartë. Pra dhe bashkësia H, edhe me emër tim, do përbëhej nga katrori dhe rombi. Dhe si që vjetë re, bashkësia G dhe bashkësia H përmbajnë të njëjtit element. Do të thotë që në këtë rast, bashkësia G është e barabartë me bashkësin H. Si, Mikena, si.